ti bëjnë lista e plepa e rapa që duan, nëse duan të fusin një mendësi të re në atë parlament, nuk e disa, 20 deputet, 30 deputet, 60 deputet, 75 deputet që erën e parë, unë nuk e di këtë. Unë nuk jam megaloman të them që shqiptarët tashmë duhet vdesin pas Adriatikut dhe ta bëjnë kryeministër direkt ose pas dikujt tjetër. Por unë po them që shqiptarët e kanë detyrim moral ndaj vetes, që ta çajnë këtë klasë politike sa kohë ka bërë të vuajnë kaq shumë, sa kohë po u ikin fëmijët e niprit nga ky vend dhe të shohin, të na japin një mundësi, të shohin pastaj a performojmë apo jo. Se besoj, shqiptarët e kanë më të lehtë të na ndëshkojnë ne nesër se sa ata që kanë 34 vite, që kanë buxhete, kanë struktura, kanë konjunkturë. Kush është me letë? Goditet e Tirana nesër apo Adriatik Lapaj? Unë mendoj që Adriatik Lapaj, se është i ri, nuk ka potencën e durë, edhe i ligë ti e mund, nuk arrit dot brenda vitit të kap gjithë sistemi. Në këtë kuptim, qytetarët duhet ta bëjnë këtë gjë. Duhet të japin një shans ndryshimit. Se thonë, jemi të zhgënjur. Në fakt, e vërteta është pak ndryshe. Për çfarë janë të zhgënjur? Thonë, kemi provuar, po na kanë dalë ashtu, na kanë dalë ashtu, nuk kanë provuar njëri. Unë të bind këtu ty. Që nga parlamenti parë post-komunizmi dhe deri sot, Shqipëria është vërtitur rreth tre njerëzve. Fakti që mund të kenë qarkuar këta nuk do të thotë që kanë ndryshuar shumë, tre veta kanë qenë. Ilir Meta kryeministër, Ilir Meta president, Ilir Meta deputet 34 vjet, Ilir 33 vjet, më fal. Ilir Meta kryetar parlamenti, Ilir Meta ministri i jashtëm, Ilir Meta zëvendës kryeministri, Ilir Meta ministri i ekonomisë. Ilir Meta çdo gjë. Sali Berisha deputet 33 vjet, Sali Berisha kryeministër, Sali Berisha president që dikur ka qenë si kryeministër se ka qenë Republikë Prezidenciale Shqipëria në termat e qeverisjes. Sali Berisha tërkon pushtet, Edi Rama ministër kulture, Edi Rama 12 vjet kryetar bashkie, Edi Rama 11 vjet kryeministër. Fal tani. Po këta njerëz kanë qarkuar këtu, tre njerëz dhe këta thonë jemi zhgënjur. Am, nëse i referohen Erion Velis, unë të them që dhe për atë fajin e kanë prap njerëzit. Po do a them të vërtetën siç është. Se vendin e parë të punës ia dhan deputet në Gjirokastër, vendin e dytë të punës ia dhan ministri në Ministrinë e Miqënisë Sociale, vendin e tretë të punës ia dhan qeverisë Tiranës 1 milion banor. Tani më fal, një njerëz që nuk ka qenë ndonjëherë në punë dhe ti e merr dhe i beson këto tre postet. I është gënjur nga ai, po ai ashtu ka qenë. Ku e dihet ti siç ai? Ai ashtu ka qenë. Çfarë s'ka zhgënjur fare biles? Ai ashtu ka qenë. Apo ka ardhur koha të marrin burra, gra, djem, vajza që kanë karrierë, që kanë profesione, që kanë kontribute në shoqëri. Këta njerëz pa profesion, kanë qenë në 32-shin, po t'i heqësh nga, më fal. Çfarë profesioni ka zoti Ilir Meta po ta heqësh sot nga politika? Ma thoni dot ju mua çfarë pune bën nesër? Do e gjej diçka. Po zoti Erion Velia, çfarë pune bën nesër po ta heqësh nga kryetar bashkie? Çfarë profesioni ka? E pra, ta themi siç është. Siguri, nuk e kam me ju, e kam i drejtojmë qytetarëve, unë ju jeni thjesht subjekti përballë. Ata do kenë mënyrat e tyre që me siguri nuk do ja zgjidhin asun asi, po kanë vite jo, që i kanë zgjidhur. Ata mund të hapin, të merren me hoteleri, të shesin lavatriçe, të kenë makina me qira, unë nuk i hyj kësaj. Unë po them aty se sa çfarë po bëjnë në këto momente që janë në një detyrë caktuar. Unë ajo që po them është që në këtë republikë janë mandatuar në funksione drejtuese njerëz të cilët lidhen pas karrigës si vetmi profesion që kanë, këtë po të them. Pra nuk kanë profesion tjetër. Kjo është shumë e qartë. Të dua, në fakt, më ngacmon me këtë pjesën që keni pasur takime me diasporën në shtetet të ndryshme. Kudo, dhe në Amerikë. Dhe kjo është pozitive të paktën edhe për të matur në një farë mënyre dhe mënyrën e mendësisë që kanë ata që lidhet me Shqipërinë, me politikën shqiptare apo edhe me kontributin që mund të japin këtu. Janë të interesuar ndonjëri prej tyre që të vi vërtet edhe të kontribuojë? Pasi kanë pasur një karrierë të gjatë në një profesion që ju thoni që është vërtet shumë e rëndësishme dhe është e rëndësishme që të vinë të kontribuojnë këtu për vendin e tyre në këto poste. Unë nuk e njeh kaq mirë diasporën tonë, po e njoh tani. Jam më gjepsur nga diaspora jonë në Amerikë,